Tënderën ftera dhe Shqipëria, miku tim shkrimtarit dhe poetit Vullnet Mato. Jetove dhe jeton në 2 mileniume. Të tretin do ta gdhinj fitimtarët. Emrin ta dha ftera jote fatlume, djaloshi mjek ta shkroj me epitaf të rrallë. Shkroj në gur epitafin e përjetshëm. Ta gdhandit e shkëmbi mall në ballë. Epitaf që lezon edhe qielli pashtershëm dhe ndri dielli sa të jetë bota gjallë. Do të jetoj në shumë miljenume, emri i dashur që ta stolisi ftera. Në malin e arbrisë së bekume, si s'ka qenë stolisur në kohë të tjera. Me emrin tënd ti atë dheu t'i dhurove, tinguj male shkundrit rrezja e yllit, e stolise me krahet e erës malore dhe arbrisi hape dritarët e prillit. Ti u rrite me 4 plagë të Shqipërisë. Nën mallë ftera të edukoj shqiptarin, prandaj këndove asaj bukurinë e freskisë dhe me poem i apërjetësove pavdeksin. Kështu ndodhi me njeriu jetë gjatë në vite, ti do çdo ditë gdhin, i dashur mik zemërlart, duke të shoqëruar e fsheta të ndice me shqetësimin e klithmave të mishit të barur. Në mes të mileniumeve, ku jeton gazmor, ndodhin çudira e mbi çudira vërtet, por ti e stolisa dheun me ujë sinor, duke vënë çdo gur në vendin e vet. Dhe era kësaj kohe, ledhaton Dardanin. Pa e rokur lakmia për trojet e huaja, siç po i rok për te jonit njerëzin dhe ardhacaket mesjetar për kreshtat tona. Ty të pengoj damkosja e ngjeve, por erdhe një ditë nga ftera bujare, kur kryeqytetin arbror të shqiptarëve e kishte kapluar marrëzia e madhe. Vajza e kyçur ta përgdheli ballin dhe shpreh tërëq mendimin tënd të shtruar. Detrat çdo pëllëm të tokës son do lagin dhe do rriten bijt të matur e paharruar. Profesori dashur, miku im i mirë, arti yt na tregon se Shqipëria duhet bërë si komb i vetëm dhe si fis i lasht i lirë, ku të jemi të lirë dhe të lumtur të tërë. E ti je lajmtari mileniumit të tretë, që do të vinte me poezinë në këto troje. Ka nevojë ftera dhe arbëria vet për këngën tënde me zë shqiponje. Ftera e bukur, më i ftera shqiptare, sa shumë ke vuajtur ti ndërshekuj, por sot me dukesh nuse ball krenare, sot po me dukesh edhe mëbull qeshur. Dhe sot ti po me thua edhe mua, me fjalë të bukur e zemër të lirë, por ti burr nga Kosova që e duam, ftera jon të ka një mik të mirë. Krenarin në qiell e kishe pasur, por nuk ishe kaq i lumturuar, sepse sot namin ta ka përhapur emri një biri që të ka nderuar. Ai ka emër mbi emër me vlerë, ka mendje zemër që të lartëson. Namin Shqipës u bë për ty fterë, Vullnet Mato emrin ja thonë, me zemër të barë e shpirtin prosh. Dhe sot i lumtur si askush, këto vargje miqësisht i adhuroj, e nga larg vëllazërisht e përqafoj. Emri në shkëmb me ka dhënë gëzim, Vullnet Mato i shtrejti mi i kuim, që me je gojembel e zemër bujar, o biri shqiptar, i Shqipës, shkrimtar e advetar. Të lumë.
dia नहीं आया। ये इसका प्रॉब्लम सेक्शन में तो तेरे तो